Total taksesë është e rëndësishme. Në këtë proces, basi kemi, si që tash kemi parë, 2-3 certifikata të kësaj natyre, ka patur një rol shumë të madhë një kërkes e ambasadës italiane, deres konsulore. Vjen edhe ajo si Ministri Arsimit, po përmes Ministri Arsimit, i kërkojnë Ministri Arsimit për verifikuar një kësaj natyre, Ministri Arsimit të dërgonë në institucion, në Wisdom, dhe është interesant se ambasada ja kërkonte, ja dërgonte Ministri Arsimit dhe Ministri Jashtme, dhe kërkonte që Wisdomit t'japte një përgjigje. T'japte një përgjigje. Vijem djeni, që të mos ju zgjatëm se e qyshë, vijem djeni, kësa, kjo diku nga janari, ka ndodha nga shkurti, diçka tillë. I them rektori që ishte Baran Hysës, që ishte aty. Këtë një përgjigje, kjo është falso, si ato që i kemi ne që të kam thonë, e para e dyta, firma po është falso, nuk ka asnjë vlerë, s'kan qenë studentë kur këtu këne, s'kan qenë asnjë, asnjë ditë, asnjë orë, tjere, tjere. Në kohë me sa di unë, të blokuar në pronar, nuk dha do të përgjigje, kam këthyru në përgjigje, prap me e-mail, ambasadës italiane, për këtë punë, Ministri Arsimi dhe Ministri Punët Jashtë me tonë. Ku ju them? Me qenë se ju keni kërkuar këtë gjë, unë po ju sqaroj nga programi ime personale me përgjegjësinë që ndihet se unë kam qenë aty për këtë letër që ka ardhur juve. Më takon kohën ku kam qenë unë. Është falso, është kjo gjithë me radhë. Firma që është hedhur, s'është e imja, është falso. Ky dokument nuk ka asnjë vlerë. Kam kthyer të trejave, dhe Ministri Arsimit, drejt për drejt ambasadës dhe Ministrisë Jashtme. Ajo që më bëri përshtypje mua në këtë kërkesë të ambasadës, ishin gjitha këto, ose event e dyshim, dhe thoshte, ky program që është këtu, bëhet a nuk bëhet në institucion? Ishte një pyetje shumë e saktë. Natyrisht nuk bëhet, i tham nuk bëhet. Po, që e kishte dërguar Ministrinë e Jashtme. Pse e dërgon Ministrinë e Jashtme? Sepse këta që i kanë marrë nga këto falso, çka ndodh? Kanë shkuar në notëria në Tiranë, i kanë notarizuar, dhe mbas i kanë notarizuar këtu, kanë shkuar në Ministrinë e Jashtme, kanë marrë vul apostile, e cila vlen pasaj për jashtë, dhe ku merret vula apostile, tonën, të Shqipërisë, gjithmonë, po sepse i merret Ministrinë e Jashtme të Shqipërisë, dhe pastaj letra me vula apostile bëhet e vleshme për ambasadën italiane për jashtë shtetit, se ku vjet vula apostile, garant del shteti shqiptar pasaj, që kjo është dokument i sakt, jo firma ime si rektor më që është i falsifikuar, ajo është në për letra atje, së merret vetëm. Dhe prandaj ja kishë dëguar, edhe unë, forward të trejave, ndër këto dhe Ministrisë Jashtme, që këto janë falso, që ta din, mos notarizohen nga këto pamërë, se aty u shkojnë notarizohen nga notarët. Është një skemë shumë interesante. Janë konkrete këto, janë me dokumenta, nuk flasë për ashtu. Këtë kjo që një tjetër, që si duket, ndikoj. Ta një, se si ka ndikoj në jetimin të jali, këpun, unë nuk e di. Po ambasada ka qenë djeni, që nga muaj shkurta mars, nuk e di ku është fix data, ka qenë djeni nga ona ime, me përgjegjësi, i kam thonë ID-n, i kam thonë gjithë, dhe me përgjegjësi, këto janë kështu. Tani, kam një pyetje për të tretë, për me ndihmu. Me qenë se ju po thoni që noteri, Ministria Jashtme, a ka posë si pas mendimit juj, hapsirë të mjaftushme, prokuroria me bo një reagim një hetim shumë të shpejt, prokuroria Tiranës një, dhe dyta, më intereson me ditë, cili ka qenë reagimi i inspektoriatit të arsimit pas gjithë këtyre reagimet që ju i kini posë? Ka posë ndo një investigim nga ona inspektoriatit apo kur fare reagimit? Ashtë si duke duhet të themun se unë një përgjigje, pas të e tjapë me ndëjime. Tani, ka pasë një reagim pas këtë denoncim që kam bërë, i ka bërë dhe rektori që ka artë pas meje, që është amurur nga këta pronarë. Edhe në këtë linja, kemi qenë, kam bërë qëndim shumë korrekt. Nuk i ka firmos, i kanë kërkuar pronar që të firmos, të vazhdoj të firmos nga këto certifikata. Që i firmos të amon me dore, jo si që kanë firmos të të mirë. Nuk ka pra, nuk ka një në konflikt të tjetër punë. Dhe, tani, që ndodhë, kemi bërë, edhe i ka denoncuar ministri, dhe në basë, më vonë, ka arë një grupë pune, këtë e dihëm, me shkretë zyrtuar nga sekretari përgjegjshëm Ministrisë Arsimit, do të vinë një grupë pune në përgjigje të kërkesave, të ankesave, kërkesave të profesor doktor Lushpufu Alish rektor, profesor doktor Baran Hysa rektor, kanë thonë. Dhe kanë thonë dhe emër, u tha do vinë 3-4 veta, kanë arë 2 veta, se që kanë parë, unë nuk kam qenë në atë Kosovë, s'kam qenë rektorat, kam qenë jashtë, po kam më informacion që kanë qenë. Tani, mendimi im, rektori në detyrë Baran Hysa ka bërë kalzim në policinë e Tiranës, të sektori krimit ekonomik, në kohë,
Në kohë, sa është marrë veshë, është konkluduar që kjo punë nuk ecën. Pastaj, jam bashkohu në parti sa ti, kam bërë dhe parti tjetër, tjetër punë. Në këtë punë, mendoj që një gjë nuk është bërë sa, si e gjykojnë, sa duhet. Prokuroria heton, po. Me sa jam unë djeni, në është ta gabohëm unë, po e kam gritë e diku tjetër, në smash tanë që qëndërën në rëqë, gjatë kësaj punë, në basë padive, nuk është bërë një inspektimi drejt për drejt, me gjithë është kërkuar nga anajime, me shkrimi, me gjithë që jam gjitha letrat, një inspektimi drejt për drejt një institucion. Edhe i policisë. Ore ka, ore po thotë, po vidhe dyqanin, tje policia shkon e blokon, kush po vidhe dyqanin, nuk thotë, po e ja për jetim unë, se jetimi edhe ka burokraci, ka dhe zgjatë, ka prokuroria ka, se janë regullat e veta, edhe po, a vazhdo së pras dyqanin, ti vazhdo bush dosin këtej. Qa kuptimi ka? Ne po i thëmë, ne i thëshim, janë duke shitur diploma falsa. E ti, ajo me omenja ju, që ata edhe sot, unë vazhdo i qesin nga këtë diploma falsa, si janë burë, po themu, në, këta ka me perceptim, nuk e ka me fakt. Ata, njësti jashtë, ka dhe njësti e jashtë, vullat e firmat i kanë vetë, njësë, se si janë njësë për dispozuar, vinë blenë, sa në shana tjetër, këse punë, dokumenta falso, me 6.000 euro, 8.000 euro, dhe 10.000 euro, ka që kemi një gjuar në erë, për 20.000 s'ka në gjuar, kjo është problem tjetër. Më thëmë, reagimi, nësa reagimi publik, pasaj ndoshta prokuroria është rezervuar, për thonë reagimi publik, ministria ndoshta... Reagim publik, po... Gjenë, këtu nuk ka ndodhë kur farë konfiskimin nga ona prokurorisë me shku me i konfisku kompjuterat, për shembol. A duket krejt kjo loje që ditëshme dhe që janë të involvum shumë njerëz në këtë skandal? Ky është shqetësimi jonë më i madhë. Nëse ne kemi njërën shtetë fqinë që funksionon në mënyrë operative të shpejt me përmasat të mëdha, kemi Shqipërinë, e cila edhe pse në kontekstin e saj është sa interesant është, edhe në kontekstin politik të saj, ne kemi për shembull Ministri Antikorrupsion, ne kemi Komision Parlamentar Antikorrupsion, sa po kaluam rezolut antikorrupsion në Parlament, do të thënë, në momentin më të shëndosh të luftës antikorrupsion në vendin tonë, duket që një skandal kaq i madh nuk bie në lupën e institucioneve tona, që për hir të së vërtetës qytetarëve ju numërojnë edhe like-et dhe share-et në Facebook, i kanë bërë apo si kanë bërë drejtorit. Lidhur në proporcionalitetin, me ç'është një gjendje kjo administratë, këta individ që drejtojnë politikëbërës, qeverisës, janë të aftë të kontrollojnë dhe mendimet e qytetarëve në kuptimin politik edhe patronazhim. Kur vjen fjala për të monitoruar një parlament që është elefant, një universitet që është elefant në dhomë, pra për të marrë një regjistër, për të marrë degët e drejtimit, për pasur mundësi të funksionoj institucioni i akreditimit, kontroli i përvitshëm që e ka detyrë funksionale e Ministri Arsimit për të hetuar kolegjet dhe universitetet çdo 2 vite. Të gjitha këto nuk kanë funksionuar. Dhe e di kush është më interesantja, që ministria, po edhe bordi akreditimit, thotë që ne nuk e kemi akredituar. Pa ka disa veprime që janë marrë nga dhjetori deri në shtator. Pra është bërë një kontrol. Janë marrë disa masa. Raporti i ministrisë tregon që duhet mbyllur kjo universitet. Po të gjitha këto masa dhe të gjitha këto veprime nga institucionet shqiptare janë bërë brënda fashës ku është marrë informacion nga pala